Mirëmbrëma të gjithë dashamirësve të Adria Sport. Jemi në studion e Adrianet në këtë emision të përjavshëm sportiv. Emisionin e sotëm me kemi të konceptuar të ndarë në dy pjesë. Fillimisht do të flasim për volejbollin, ku në Prag është kampionati kombëtar i meshkujve dhe femrave. Në fakt, starti i kampionatit duhet të jepej që të shtunën e kaluar, por mbi arsyen pse ky kampionat u shty edhe për një javë, do ta mësojmë më njëherë nga biseda me të ftuarit e pjesës së parë të këtij emisioni. Në pjesën e dytë do flasim për ngjarjen më të rëndësishme sportive në fundjavë. Është ndeshja e shumë pritur Shqipëri-Danimark, një ndeshje e cila do të luhet të shtunën në stadiumin Elbasan Arena, është shtëpia tashmë e re e kuqezinjve. Është një ndeshje e cila vjen pas një suksesi të jashtëzakonshëm që kuqezinjt morën në Portugali. Unë për pjesën e parë të emisionit prezantoj të ftuarit e parë, me mua në studio është trajneri i Teutës në volejboll për meshkuj, Leonard Marangoni. Mirëmbrëma, Leonard, faleminderit që pranuat ftesën. Si dhe ish volejbollisti i mirënjohur i viteve 80, i cili është aktivizuar me disa skuadra, Albert Ivanaj. Mirëmbrëma, Albert, dhe të falenderoj që je pjesë e studiosime. Leonard, e thash dhe në hyrjet e emisionit, në fakt kampionati duhet të kishte filluar të shtunën që kaloi. Cila ishte arsyeja e shtyrjes me një javë të start të kampionatit? Faleminderit për ftesën në studio. Siç e thatë ju, kampionati duhet fillonte të shtunën që kaloi, me datë 4 tetor, por për arsye të problematikave financiare të ndryshme që kanë dhe ekipet dhe klubet pjesëmarrëse në kampionat, dhe mos likuidimi në fatin e dur, në kohën e dur, vendosi që kampionati të shtyhej me datë 11, pra të startoj me 11 tetor, ku dhe ndeshja e parë është në Shkodër me ekipin e Vaznis. Cila është gjendja e përgjithshme e rrethimi e skuadrës në praktikë të këtij kampionati, kur kanë mbetur edhe 4-5 ditë nga starti i tij? Gjendja për ne të dy trajnerët është optimale, kemi një gëshëtim të lojtarëve, megjithëse duke pasur parasysh dhe problematikën që pati ekipi i Teutës për sezonin që u mbyll, ku nuk u aktivizua, pra ishte penalizuar nga federata, kemi janë afruar përsëri të gjithë lojtarët që arritën të largoheshin, të merreshin pjesë nëpër ekipet të skuadrave të tjera, me studentët apo edhe me Tiranën. Kemi para lojtarë të ri dhe lojtarë me eksperiencë që janë të gjithë së bashku. Falem për emocionin. Pa kemi filluar përgatitjen që në gusht, me fund të gushti, po sigurisht, me hapen e sezonin e përgatitjes fizike, po kur ne zhvilluam pjesërisht në stadium dhe në plazh. Pastaj kaluam mbas 3 javë përgatitje fizike, jemi rikthyer përsëri në pallat sporti, ku vazhdojmë sërvitjen rregullisht e bëni gati për fillimin e sezonit. Albert, ju jeni një emër i njohur, le të themi, në volejbollin shqiptar, jeni aktivizuar me disa skuadra. Unë do të paraqes për ju edhe një le të themi një pasaport të shkurtër rreth karrierës suaj sportive, dhe aktualisht jeni dhe pjesë e stafit drejtues të skuadrës së Teutës, pra të djemve në volejboll. Si e pranuat këtë ofertë dhe çfarë synimi keni për të arritur me këtë skuadër? Faleminderit për ftesën. Radhë parë dhe ishte në nostalgjia ime e këtyre 4 viteve që isha vazhdimisht në Shqipëri, sidomos në Durrës. Dhe jam di ndoshta vetes time që kam dëshirë dhe nostalgji që të vi pranë qytetit. Dhe Krishniku është shefi i klubit që më dha këtë mundësi që të jem të bashkëpunoj me Nardin. Edhe Nardi ishte voleybollist i Durrësit. Patjetër. Dhe që më dha këtë mundësi që të servisim ekipin të dy bashkë. Përpara se të vazhdojmë me pyetjet e tjera, një pasaport të shkurtër rreth karrierës suaj sportive. 16 vjet karrierë si voleybollist, e thash edhe pak më parë, në disa skuadra. Keni filluar karrierën në vitin 1976, ku jeni aktivizuar 4 vjet me ekipin e Teutës, pastaj në sezonin 80-81 me Dinamon, në sezonin 81-82 jeni kthyer përsëri në Durrës për t'u larguar për 2 sezone, 82-84 me Erzenin e Shijakut, në sezonin 84-85 me Elbasanin dhe pastaj 85 deri në 92, ku ju jeni, si thua, keni mbyllur karrierën tuaj si voleybollist.
pikërisht tek skuadra e Teutës. Shumë skuadra. Si ka mundësi në atë kohë kënë lëvizur në shumë skuadra, Albert? Ndoshta ishte edhe lëvizje në atë kohë që kishte radhe pak si duket influenca e qyteteve dhe çdo ekip kërkonte nga një lojtar. Ndoshta unë kam qenë i pari thëmun që kemi bërë këtë lëvizje e blerës dhe shqitjeve. Atëre nuk konsideroj shumë blerë dhe shqitje, konsideroj lëvizje. Ishte për më shumë lëvizje. Po për mu ishte knajsi fatikisht që kam lëvizje me këto katër ekipe, kam bërësa shumë mirë asim me, se dhe mos me Shijakun, me ekipin e Shijakut, kam shumë bërësat mirë dhe me Elbasanin gjithashtu. Pasaj kur këtheva në Durës, ishte akoma më bukur, sepse ishte në qytetin tim. Cili ka qenë roli juaj ku luanit në parket? Shyter, blokus, mbrojtës e i gjashtës, nëmër treshit, merë më shumë kam qenë në këto pozicione që kam qenë, në këtë gjitha ekipit e vetëm Durrës. Keni emigruar për shumë vite në Shtetet Bashkuarat Amerikës dhe në Gjermani, a keni ndjekur, le themi, volejbolin edhe atje ku keni jetuar për shumë vite, pasi pak kohë keni që jeni këtyre në qytetin tuaj, në Durrës? Faktikisht e kam ndjekur volejbolin, por për volejbolin shqiptar jo dhe shumë, sepse edhe lidhjet nga Amerika ishin shumë të dobta. Mas viteve 2000 e sa hyn satelitët që mund të shihshim Shqipërinë. Ndërsa me anë të telefonatave gjithmonë me shokët e mi, dhe është më e bukur se më shumë telefonata kam pas me shokët e mi si Hasan Gurabardhi, Gim Shalen, tamam e dim. Pa me brezin tuaj. Me brezin tim që edhe që janë qenë me Shijakun. Edhe që mersha vesh se si po shkon. Edhe kur kam ardhur që kam biseduar pastaj me Simil Tomorin, me Nartasen, me ata pjesëtar të volejbollit asaj kohe, që është bërë me shumë vështirësi. Kanë ditur me shumë vështirësi dhe aq më shumë më vjen keq edhe për Durrësin. Megjithatë Durrësi tash është do të thasim pak më vonë për grupin, megjithëse biseda është e kufizuar në minutazh, por gjithsesi do të ketë këndin e vet edhe në këtë emision. Si ka qenë periudha e emigrimit tuaj, fillimisht në Shtetet Bashkuara të Amerikës, pastaj në Gjermani? Dhe sa keni qendruar pranë sportit, pranë volejbollit? Çdo gjë është e vështirë, por vitin e parë që kam shkuar në Amerikë ishte jo shumë mas sportit, se sa më shumë që të mblidhej të dhëna për qytetin, për shtetin, për rregullat si funksionon çdo gjë. Që shifsh edhe mentalitetin e atit shtetit që ishte komplet një kontinent, është një kontinent tjetër. Pra është një realitet kret tjetër, pa, jo vetëm në sport, kuptohet, po edhe në jetën e përditshme. Maj men që në 95-ën ka fillu në Manhattan si arbitër skuadrash, amatore. Pastaj duke filluar hap më sapi, fillova të kapë një ekip volejbolli, dhe nuk nejta shumë aty se duhet të transferosha nga i shtetë të shkosh në shtetë tjetër. Nësa në Florida, përsa ku jetova dhe më shumë vite, atu jam marrë në shkollat e mesme dhe me disa ekipe, se të mos të nga krau golfit, jo nga krau i Miami, që është nga Atlantiku. Ati është komplet më ndryshë, sepse janë më shumë profesionista se sa në këtë kra. Nësa ku këtheva këto 4 vjetë fundit jam në Gjermani, gjitha një komplet sistem tjetër. Edhe është një sistem pak më afërsisht si Shqipëria. Ka një korreksi, edhe ka një, jo zymëtësi në volejboll, po ka më shumë lashmëri dhe ka më shumë disiplinë. Ndoshta këtë për shkakun këtu nuk e shoh, që ka shumë disiplinë këtu, si nga ana federatës dhe nga ana e vetë ekipeve. Këtu më bëhet qefi vetëm për diçka, që njerëzit që janë afru pranë klubit sportiv Durrësit, si nga shefi klubit, instruktorët edhe neve si trajnerë, paga shumë në këtë staf që unë kam gjetur, më pëlqejnë sepse janë tamam profesionista. Si nga shefi klubit që është tamam profesionist dhe ai që lun sport e di se çfarë është profesioni. E di se çfarë është sporti dhe e ndjen dhe me shoqërinë e tij pak ndihmë anën financiare që ai ka dhënë, na ka dhënë bashkë me bashkin e Durrësit. Si ju duket ky grup djemsh që do të profesojë Teutën në këtë prag kampionati, le të themi? Në pikpamja tekniko-taktike do të pyesim dhe Leonardin, por si e shikoni ju duke bërë krahasimin edhe me vendet ku keni qenë? Si ju duket? Me vendet që unë kam qenë, me fjalë ekipit Durrësit, më nuk mund ta krahasoj dot tash se është shumë herët për mua që të bëj krahasime të tilla. Ai sa keni njohur? Ai si ju duhet ta djem? Ne po thyse për ditë. Përshtypjet e para le të themi, cilat janë përshtypjet e para? Unë më ndarim po thyse për ditë takojmë dhe shpenzojmë gati 1 orë gjysmë çdo mëngjes
që të flasim me fjalë për ekipin. Ekipi ka bagazh mirë, Nardi ka punu mirë me atë ekip, të paktën për ato kohë që... Ka disa sezone që drejton të Udhën, apo jo? Po, po. Edhe diskutojmë, sidomos për anën teknike dhe taktike, po vjetë teknikisht djemët nuk kanë qenë në... Të aktivizuar. Të aktivizuar, dhe ndihet kjo bështlik. Po, ndihet kjo bështlik. Edhe ne paktën për këtë muaj që unë jam me Nardin, u bërë, gati një muaj që punem me Nardin, jemi bërë fokus më shumë tek ana teknike e djemëve, sepse duke një të lirëshëm djemët, është normale që çdo njeri harron të luaj të mamë si profesionistë. Po grupi është shumë i mirë. Sa ka ndikuar, Leonard, në formën e këtyre volejbolistëve, atë kam parasysh ata që të cilët nuk janë aktivizuar, jo pa ata që janë aktivizuar në skuadra dhe kanë rikthyer përsëri te Teuta. Sa ka ndikuar dhe si jeni munduar ta mbuloni ju këtë bashllëk gjatë atij sezoni? Përveç lojtarëve, siç u thash në fillim që janë aktivizuar me ekipet që ju përmenda. Më falni që ndërprerë, por kuriozitet të trishkuesit që ndikin. Cilët prej lojtarëve janë rikthyer përsëri te Teuta? Pasi publiku dursak besoi se i njeh të gjithë. Po mas mbyllës së sezonit të 2013-2014 u rikthyen përsëri lojtarë që morën pjesë në ekipin e Sudenit që u shpall kampion sezonin që kaloi, Jurgen Dashi dhe Entiklian Nazifi. Ndërsa rolin e shyterëve, sigurisht, dhe Aldo Dashi, që u aktivizua me ekipin e Tiranës, që ishe finalist i kampionatit, në rolin e pasuesit, që të ekipi jonë është pasuesi kryesor për të sezon. Po pjesa tjetër... Pjesa tjetër ka qenë aktivizuar pjesërish, pa jo se kam pas një sëvitit të regullt, pa për dit, po mundoshin të vinin 2-3 herë në javë, që mos të shputëshin shumë nga volejbolli. Dhe, si që tha dhe profesor Berti, ne po mundohemi pa që të fokusohemi të pjesa teknike për shkak të edhe kësaj distanci që është krijuar. Megjithëse kemi edhe lojtarë, si që thash pra që janë të vjetër, me eksperiencë, me vite që janë në ekipit të Utës, që kemi fituar dhe trofe, si Gjergj Bardi, që është dhe kapiteni i ekipit, Alban Koleja, Edmond Moku, e të tjerë dhe pjesa tjetër e trinjve, si Ani Vora, Eraldo Vora, Emiliano Istrepi, pra që janë në perspektive shumë e shpejtë e ekipit tonë. Dhe, sigurisht që janë dhe shtatë lartë, pra në kam dhe element të cilësorë fizikë. Që në lemë fatikisht në kam mungu ekipit tonë, sepse unë kam qenë pjesë e hershë me ekipit të Utës, si sportist, për dhe si trajner, që në vitin 2007, kam qenë pjesë e stafit të drejtues të Utës, si trajner, si zëvendës trajner. Pra e njofë mirë, gëgja mirë grupin që drejtojmë. Ambjenin e kësaj skuadre. Dhe kjo është një avantaj, sigurisht. Pa tjera, pa tjera. Ambjenin e është një avantaj shumë i madhë. Dhe sigurisht na vjen mirë që ju është besuar përsëri drejtimi i Teutës, si të mos jemi në kushtet që edhe afrimi lojtarëve cilësor me sa di unë, do shta tashi ju do të ne i shpjegoni, është pak i kufizuar për shkak të mundësive të pakta financiare. A keni pasur në i sponsor i cili ka dashur të afrohet këtë sezon pranë të Utës, cilat kanë qenë letemi për pjeket që janë bërë për të afruar një sponsor? Aktualisht i përflasim, ne dhe si ndim kemi vetëm bashkin, si pjesë e pjesë e ti klubi, shumë sportesh, me Bertin përthuze për ditë mundohemi të takojmë persona në institucionet e ndryshme që shtetërore apo private, apo dhe individ, dhe mundohemi t'i afrojmë ato pranë t'i sporti që me mundësit e tyre të nëndimojnë që nesër pas nesër, kur se si që dhjetë kërësisht se pjesëm që më shumë ndërhyjet në meletarë të huaj është periulla në janarë, kur dhe ekipet konkurent dhe tamët, si që Studenti apo Tirana, mundohemi të afrojmë pranë ekipit të tyre, letarë të huaj, për të qenë pretendente për të arritur objektivat që ka çdo ekip. Me Albertin ndjeni më mirë dhe mendoni se të dy ndihmoj shumë dhe do të vlej eksperienca e tij? Patjetër, patjetër. Siç tha edhe Berti, që kontakti që pati me shefin e klubit, me Keshnikun, ai bisedoi me mua dhe më isha plotësisht dakord se unë e njoh fatikisht Bertin, ndoshta se kam arritur si lojtar vet, po e njoh si emër, kam dëgjuar nga shokët që kanë luajtur me Albertin dhe kemi luajtur bashkë dhe ndjeva komod që dhe jetë pjesë e stafit, pjesë i këti ekipi dhe Berti.
Albert, edhe një pyetje tjetër për ju, si ju duket në përgjithësi, me aq sa informacione dhe me aq sa keni ndjekur ju voleybollin shqiptar në përgjithësi, si ju duket niveli aktual? Pse jo krahasuar edhe me kohën kur ju ishit lojtar i aktiv në voleyboll? Kjo është pak pyetje e vështirë, për vetëm arsye se kanë qenë komplet kushte të tjera në atë kohë. Po. Dhe tash jam kushte të tjera. Ndoshta neve kemi pas një fat në Thojza, është ajo. Që patë nga ana ekonomike, shteti financonte shumë për sportin. Sa që unë kam arrit, do më thëmë brezim, patë në 6 ekipet e para, arritëm që të futeshim edhe profesionizëm. Dhe të shkoshim në për shkolla, patë unë që kam qenë mësus, dhe ke 6-7-ori, dhe 92-shin, shkoshim njërë një avë në shkollë që më stumëshim diplomën. 5 herë tjera bëshim para ditë e mas ditë, do më thëmë ishim profesionizëm. Përveç rrogës, kishim dhe trajtimin. Ndërsa, Aktualisht, po? Nuk është kjo gjendje financiare, është vetëm një nga bashkia, por 2-3... Pa mjaftushme. Është pa mjaftushme. Për të bajtëm një ekip në elitë. Të manaxhosh 12 veta, 13 që kemi neve me... Dhe familjarë ata. Pa sigurisht kemi... 2-3 veta i kemi familjarë. Po, po. Dhe ne mundohemi që me ato mundësit pakta që kemi neve që të ndihmojmë aq sa kemi mundësi. Kemi thirrë faktikisht disa ato që përmendi dhe Nardish, pak më parë pyetjen që i bë. Kemi thirrë disa shokë tanë që kanë luajtur volleyball, dikush na ka premtuar diçka, dikush një diçka tjetër, por që është më mirë kur të ndihmon vetë shteti, bashkia. Po, është vërtet. Kjo është më e mirë se sa të bëhet gjërat në shoqërore, se ai shok që vjen, që t'jep diçka, ai do të heqë fëmijës vetë që ta japi ty si shok. Vetëm nga dashamirësia që ka qenë sportist vetë, dhe e ndjen tamam me frymën e sportistit. Leonard është po bëhet një kohë gjatë që të uta të paktën në volleyball për meshkuj, paktën në disa sezone që nuk po gjen një mbështetje financiare le të them. Mendoni se edhe vetë skuadra nuk po jep ato shenja që të afroj dashamirës të sportit. Jo, mendoj se nuk është arsye, jo, ne siç thatë ju ne kemi vite që jemi në gjimon kampionati rivalizohet në pjesën kontinentale të play-offit, studentit e UTA po të shohësh gjimon janë finale, po vite. Po, mendoj se ndoshta edhe ligji i sponsorizimit që nuk është shumë i përshtatshëm për të biznesin e mëdhajt, të jenë pjesë që ndihmojnë sportin në Shqipëri, në gjitha sportin, për të veçantë dhe volejbollin, ndikon goxha më që në tjetër vështirë të afrohen kjo pjesë, të afrohen biznesmeni. Do ishte mirë, madje me qenë se më ftuat në studio, bëhet thirrje biznesmenëve Dursak që sa është e mundur të ndihmojnë sa të pak në volleyball, sepse ne kemi mundësi dhe për të qenë edhe kampion në Teuta 4 ditë, 4 ditë patjetër, volleyball dhe nuk e di, nuk besoj se kërkon shumë shpenzime të mbash një ekip volleyballi. Ju jeni profesionistë dhe e dini më mirë. Nuk besoj se për një dashamirës, një biznesmen, kërkon shpenzime të mëdha. Ja, për një ekip voleybolli. Ta krahasosh për shembull me sportin, me sportin më sportdashës që është në Shqipëri, futbolli. Kërkon shumë më pak. Jo, jo, sigurisht, sigurisht. Shumë më pak. Megjithatë, shkem pas përgjithësi me të kem që të afrojmë do biznesmen. Ka qenë një trajner i huaj, mos gaboj, Narkovski, Hari Narkovski. I cili ka qenë dhe vjetë në periudha stërvitore, kështu pakta. Ku ndodhet sot ai? Është larguar përfundimisht nga Teuta? Po, po, është larguar përfundimisht. Që me ardhin e Kreshnikut si shef klubi, si drejtuesi i klubit, u rrithira përsëri unë si trajner. Fati kisha i ka qenë në 2 vjetet e fundit si trajner, nuk përse patim rezultate për të kurëzonte me në infitore në një këti kup, qoftë me kampionat apo me kup republike. Ndoshta... Kjo ka qenë dhe arsyeja në temi që... Edhe problematika që lindi me vitin që shkoj, që ekipi të UTA-s u pezullua nga kampionati. Po, ka qenë e ndeshje me studentin... Po, pikërisht në play-off. Tashmë është përfolur shumë. Po, po, po. Atëherë për të mbyllur, Leonard, do të themi nisur nga gjithçka që paraqitet nga grupi, nga situatat, cilat janë synimet e Teutës në këtë kampionat? Kur pas parasysh dhe gjërën që kemi si ekip dhe në ekipet që kemi rivalizues, aktualisht ne mund të jemi edhe pretendent për të shpallur kampion.
Gjithmonë cila është skuadra rivale e juaj? Le të themi ose skuadra më e mirë e këtij historikisht u bë, po themi 10-12 vjet që gjithmonë shikojmë studentit e Uta. Studentit e Uta në finale, në pjesën e play-offit. Arsyeja që ndoshta studenti është më superior është thjesht ajo që thamë më shpat që ai arrin të arrin të afroj lojtar cilësor të huaj me ndihmën e sponsorëve. Prandaj ne bashkë me Berin mundohemi që të gjejmë ndonjë sponsor të fuqishëm, patjetër sponsor kryesor që të ta bëjmë të mundur që të realizojmë në kampionat. Alberti, ndoqë të ndeshjet e Kupës Federatës Shqiptare të Volejbollit për Meshkuj? Po, ndoqë, mishim bashkë. Si u duken në letimi, ato dhe e në rivalet tuaj të ashtëm, si u duken në veli tyre? Pas ndeshjes, në diskutumë gati një ori, në të ori me njëtë me në ardhin, ishte dhe... Cili ishte konkluzioni në bas bisedës? Si ka në duat? Për mu, me dhem që kemi të shi, dhe mu më knaqë vetëm një tjetër faktor që janë dursak. Nuk kemi asë një të ujë. Pra në gjithë vendalinit. Dursak, vërtet janë shiak, janë disa të shiak, shiak, për kam vite që duhet me kemi dursak. Shushë, ato janë bërë dursak. Edhe ato janë bërë dursak. Dhe më përqenë kjo që është tamam fryma e dursakve. Me gjithë në dursakve dimi pak me një fregista, por që në ekipin e studentit, unë dalova vetëm tre lojtarë që mund në hapin neve probleme në teknik... Që spikasin bi tjera. Pa, që spikasin bi tjera, por me këto tre javë, me këto dy javë të funit që pas që pa ndeshën, neve kemi bërë gjithmonë stërvitje, gjithmonë duke pas pikësynim ato ekip, jo ekipet e tjera. Pa, e shikoni si rivalin kryesor? Po, për mendimin tim ajo është. Me gjithse, më falë, me gjithse edhe trofeon e fitoj ekipi Tiranës, ne pa një javë pas të zhvilloj kjo aktivitet, ne bëm ndeshje miqësore, ku na ftoi edhe ekipi i Tiranës, për shkak se ne nuk ishim pjesë e tij aktiviteti. Po, po, se marrin pjesë katër skuadrat që të ndërnditura të parat në kampionatin e shkuar. Më parë. Po, po. Dhe ne fituam 3-1 duke aktivizuar të gjithë lojtarët. Pra i pa ndër lojtarët kryesorë të ekipit edhe pjesën tjetër që siç e thash kemi element të ri, por që profesion shumë mirë atë ndeshje dhe ne fituam 3-1 atë ndeshje. Sa skuadra do të jenë pjesë e kategorisë parë le të themi në kampionat? Sa skuadra? Po, në këtë sezon të ri, pra ky kampionat do fillojmë me 7 ekipe. Të Uta. Do të luajnë me sistem vajtjardhje? Atë struktura që ka vendosur federata është me 3 faza. Po. Dhe mas këtyre 3 fazave do bëhet pjesa e play-offit, ku ka do të parë të ndeshën për të shpallur kampion. Atëherë, s'më vjen gjë tjetër vetë se t'ju uroj suksese në kampionatin e ri i cili është në Prag. Ndeshja e parë thatë ishte me Vllaznin, në Shkodër. Në Shkodër. Ju uroj suksese, jo vetëm ndeshjen e parë, por edhe ndeshjet që do të vijnë në Durrës. Shpresoj të kemi sa më shumë sportdashës në ndeshjet që do luajnë në shtëpi të Uta dhe të kenë mbështetjen e tyre, pse jo. Atëherë, të falenderoj Leonard, të falenderoj Albert për pranimin tuaj në studio dhe ju uroj edhe për detyrën e re që keni marrë në stafin drejtues të skuadrës të Utës në volejboll për meshkuj. Faleminderit. Këtu të nderuar miq, kemi mbyllur edhe pjesën e parë të këtij emisioni. Në studio me mua ishte Leonard Marangoni, trajner i të Utës në volejboll për meshkuj, si dhe Albert Ivanaj, ish volejbollist i njohur, aktualisht është afruar në stafin teknik të skuadrës së të Utës. Pas një hapësire publicitare, rikthehemi me pjesën e dytë të emisionit, ku siç e lançova edhe në fillim të këtij emisioni, do të flasim dhe do të analizojmë pranëndeshjen Shqipëri-Danimark. Atëherë hapësira publicitare dhe rikthehemi përsëri në studio.